Përplasja mes autoritetit rrugor shqiptar dhe policisë së shtetit për aksidentin e rënd në Shkodër ka vazhduar edhe sot. Në një deklaratë përshtyp, kreu I autoritetit rrugor shqiptar ka hedhur poshtë akuzat e bëra nga policia e shtetit, duke theksuar se segmenti në fjalë është I pajisur në së miri me sinjalistik dhe element sigurie. Nga ana tjetër, sipas tij, aksidenti ka ndodhur në një rrugë dytësore jashtë juridiksionit të ARSH-s. Duket qartë tendenca e disa kritikëve për të akuzuar autoritetin rrugor shqiptar, por njëkohësisht edhe qëndrimi I disa institucioneve që duan të largojnë përgjegjësinë nga ana e tyre. Konkretisht për këtë aksident I cili ka ndodhur jo në aksin që I përket juridiksionit të autoritetit rrugor shqiptar, por ka ndodhur 30 metra jashtë këtij aksi, pra një aks lokal dhe tabelat kanë qenë të gjitha. Dashamir Xhika solli në vëmendje edhe një analist të ARSH, sipas së cilës vetëm 4% e aksidenteve ndodhin për shkak të mungesës së sinjalistikës. Sigurisht që shprehet qartë mendimi I analistëve dhe I ekspertëve të sigurisë rrugore ku vetëm 4% e këtyre aksidenteve kanë ndodhur si pasojë gjendjes së rrugës. Pjesa tjetër ka ardhur si pasojë e faktorit drejtues automjeti dhe gjendje automjeti. Ai shtoi se tashmë 75% e rrugëve të Republikës së Shqipërisë janë të mbuluara me sinjalistik, ndërkohë u bëri thirrje qytetarëve që të bëjnë kujdes dhe të respektojnë rregullat e qarkullimit për të mos u përfshirë në aksidente.